Ishte marrë me qira për banim për përdore nga trafikantët e drogës për të kultivuar kanabis. Këtu janë pamjet nga brënda shtëpisë barit, në zonën e unazës sërejnë në kërë qytet, pas një etimit disa mujor, sektori antidrogës në policinë e tiranën zbuloj kanabisin dhe arestoj dy persona, të cilët e kishin përshtatur banesën në një laborator kultivimi droge, në pranga ra edhe një 50 vjeqar, i cili ishte punësuar për ruajtje në këti ambienti. Burime nga policia e shtetit bën me dje se kjo mënyrë kultivimi, që po përhapet shumë së fundmi në të gjithë vendin, është në gjashme me shtëpite barit në Britaninë e madhe apo Spanjë, mundësit e kufizuara për të kultivuar kanabis në tokë të hapur, përshka këtë monitorimit aeror, po shtyn trafikantët të ndjekin një tjetër strategji. Kryesisht banesat e përshtatura në laborator kultivimi meren me qira nga trafikantët që më pas i vendosin pajisje speciale si lampat, aspiratorët e fuqishëm, apo sistemin e ujitjes e tharjes të bimëve narkotike. Zbulimin në astirë nuk është i vetmi. Kohët e fundit nga policia janë gjithu shtëpi kanabisi edhe në durës e lushnje. Në këto operacione, uniformat blu kanë arrestuar jo vetëm kultivues, por edhe punonjës e operatorit të shpëndarjes e energjisë elektrike, pasi nuk kanë kontroluar linjen dhe matësin e energjisë elektrike.